folëm deri në këtë moment në fakt për një pikë finale që mund të jetë ajo e një kërcënimi serioz apo rrokjes së armëve dhe mbrojtjes së vendit të Adhelt. Por të mbetemi pak tek disa pika që shpresohet shkojnë mirë pa shkuar deri atje. Le të mbetemi pak te dinari, ta prekim pak si një çështje serioze që po ngre edhe shumë debate, po mbi gjitha edhe po vën pikpyetje marrëdhëniet e Kosovës me aleatët, sidomos me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Kurti dhe Azbislimi nuk do të shkojnë për dinarin në Bruxelles. Si e shihni ju këtë lëvizje? Ndonjë shprehje kokëforcie apo ndoshta po ja lënë në dorë guvernatorit që ndoshta mori këtë vendim? Po, si me thonë, është pak një farë lloj përbuzje, le të themi, e instruksioneve të Unionit Evropian, dhe një formë së një tjetër edhe anashkallim i autoritetit të zotit Simon Lajçak dhe vetë shefit të politikës së jashtme zotit Borrell, kuptimin e asaj që ata po konsiderohen nga Kosova si një anshëm në raport me ndërmjetësimin e dialogut mbi Kosovën dhe Serbinë, dhe kjo paraqet si një vonë problem për faktin që Kosova ka qenë sidomos në vitet e fundit bukur problematike në raport me dialogun ose negociatat më mirë thonë me Serbin, kuptimin asaj që ato janë negociuar për mes Unionit Evropian, po dihet që dy vendet janë mos marrëveshje në këtë rast Kosova dhe Serbia. Andaj kjo në shkallim mendoj që mund prodhuaj si më thonë talmen sankcione të reja politike dhe jo zgjidhje të problemit dhe nuk e di për çfarë është e gatshme Kosova, a të shkojmë tej me sankcione të reja nga Unioni Evropian apo të bëj zgjidhje konkrete, sepse si më thonë Kosova edhe u pallë mbledhje në Këshillin e Sigurimit që përveç se kishte kryeministri Kurti një fjalim për mbajtësor atje, nuk u morë parasysh nga askush, jo vetëm nga armist apo kundërshtarët e Kosovës, siç janë Kenia dhe Rusia, pas nga miqtasë që janë SBA-ja, Britania dhe Unioni Evropian, sepse veprimet e Kosovës në mënyrë të njëanshme, si më thonë trëndetën në një farë forme atë maksimën e amerikanëve që ata nuk janë shumë të mërzitur për çfarë bëjnë, domethënë kosovarët, por janë të mërzitur kur nuk njoftohen në rast se merret një veprim nga qeveria e Kosovës në mëngjes, dhe ata nuk e dinë mbrëmje se çfarë qëndrimi, si më thonë, ka marrë Republika e Kosovës në aspektin zyrtar, dhe ai qëndrim ka, si më thonë, ndërmarr hapa të tjerë që e reflektojnë, dhe më thonë, në pozitën e saj jo vetëm në raport me Ballkanin Perëndimor, po dhe me krejtë, si më thonë, fushën e sigurisë dhe geopolitikës në aspektin, si më thonë, të Evropës dhe me gjerë. Po ju mendoni që është një ide e mirë që dinari të shtrohet në tryezën e dialogut mes Kosovës dhe Serbisë? Natyrisht që jo, në kuptimin asaj që kjo ide nuk është dashur spari që të vijë hesh deri këtu, kjo temë nuk është dashur që të ngritet, problemi ka qenë tek vetë Kosova, sepse ngritja e kësaj teme në mënyrë njëanshme dhe pastaj mos pas jam mundësisht që të dilë zot, si më thonë, deri në fund të vendimi pas presionit të madh që i bën nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Unioni Evropian mbi qeverinë e Kosovës, u pa që ishte gabim si më taktik, sepse këtë përdori me mjeshtri shumë të madhe Serbia, në kuptimin jo vetëm Këshillin e Sigurimit, por duke përdorur tani edhe në Unionin Evropian, dhe kësaj në aspektin diplomatik Kosova ka marrë domosdoshmë shumë flakaresha, le të themi kështu, kurse në aspektin, le të themi, të politikës së brendshme, këtë të shërbej shumë mirë zotit Kurti për populizëm politik, dhe me qenë se Kosova është në vit elektoral si vjet, le të themi deri në fund vitit mund të shpallon zgjedhjet, këtë të shërbej masovikisht kryeministit Kurti që të arritë, si më thonë, përqindjen e votave në kuptimin e asaj që çdo reflektim, si më thonë, shtrëngim i vendimeve në raport me Serbinë, sigurisht që është vendim nacionalist dhe populist, do të sjellë on vota ati, por në kuptimin e afatgjat të shikimit të problemit është i dëmshëm, sepse pavarësisht se kush do të vijë në qeverinë e ardhshme zoti Kurti apo dikush tjetër, problemi do të jenë aty, elefanti do të jetë përsëri në dhomë, asociacioni komunal do të jetë në dhomë, do të jetë dinari si problemi rishtas i krijuar, domethënë si mosmarrveshje e re midis Kosovës dhe Serbisë. Pastaj, kush do që të vije në qeverinë e re, do të janis këtu ku ka mbetur problemit të pazidhura, dhe nuk do të ketë shmongje nga kjo. Andaj, kushtërej që këtu veprime, si më thonë në kushtu, le themi,
amatoreske, ndër njëherë politike, janë kryesisht të ndërmara nga politikanë të cilët në esencë janë më tepër strukturalista ose e kanë përmbajtjen politike të tyre strukturalizmin, e cila në sens nuk merë dhe mon në përmbajtje të zgjidhjes së problemit, për ma te për me formën e ti, dhe kësisoj ne nuk mund të merëm me si më thonë formën e problemit pa e ditur përmbajtjen e ti, dhe fatkeqësisht Kosova ka rritur keq këtë rast, duke pas parasysh që është mundu të zgjidhë problemin me dinarin në aspektin e formës, po jo të përmbajtjes së saj, dhe të një zgjidhje më afatgjatë të këtij problemi dhe këtij problemeve tjera që kemi në mosmarrëveshje në raport me Serbinë që nga viti 99 këtej.